Këngëtari i njohur i grupit të West Side Family, Roland Hysi, ka reaguar përmes një postimi në rrjetet sociale për deklaratën e Selim Bollatit që bëri gjatë një debati me Rogertin, teksa ky i fundit iu drejtua duke i thënë: "Ky është Zoti për ty në lojë, Miri West Side Family", banorja iu kundërpërgjigj menjëherë duke thënë se ai është Miri ordineri. Më pas, Selin shtoi se e kishte fjalën për lojën e Mirit brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP5, dhe pjesë me të ishin Rogerti dhe Artani. Por Rogerti dhe Miri i thanë që të ketë kujdes se është një grup i njohur dhe nuk mund të flasë në atë mënyrë. Lidhur me këtë, Landi ka bërë një postim në Instastory ku ka publikuar videon e këtij momenti dhe bashkangjitur me të, shkruan: "Deri ku mund të shkohet për lojë? Miri Ordiner Family", citat Selin. Jashtë apo brenda, Miri është Miri, pjesë e rëndësishme dhe e pandashme West Side Family, kudo dhe gjithmonë kemi pasur vetëm një standard. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.